Javën që bëllëm pas, ja u kemi qitë mend me postime e njoftime se H&M po hapet edhe në Kosovë. E nuk ishte se si të ndodhte ndryshe, e të mungon të edhe një material për emisionin prive. Kush ishte i pranishëm në darkën VIP? Kush mbajti atmosferën? E mes tjerash edhe hapja e madhe në Albi Mall. Ndjekim bashkë materialin e radhës. H&M është një brand që edhe në Kosovë njihet prej shumë kohësh. Shquhet për modën me çmime të përballueshme, prodhuar në mënyrë të qëndrueshme. E ky brand i madh ndërkombëtar nga kjo javë është në Prishtinë. Me datë 3 nëntor u hapën dyert e hapësirës gjigante në Albi Mall në praninë e shumë personave. E paraprakisht në organizimin e Zero Pozitiv në Klan Arena të martën u mbajt një dark në praninë e afro 80 fytyrave publike. Para se mysafirët të vinin, Thomas Estrani, menaxher i shitjeve në vend, shprehu lumturinë që familja madhe e H&M është më në fund në Kosovë. Hello Pristina, we are finally here and we are extremely proud of our first store opening in Pristina in one of the most loved shopping destinations at Albi Mall. We want always to be there where our customers are, to exceed their customer expectations by offering fashion and quality at the best price in the sustainable way. We are so many grateful seeing so many H&M fashion lovers like our exceptional guests honor us to join these exclusive dinners. Pristina, you have a new fashion destination. Looking forward to see you all. Të ftuarit nisën të vinë një nga një. Për para hyrjes në dark, një hapësirë ndryshuar të jetë estetike i preste për shkrepje. 1, 2, 3, poza për aparatin, gati. Ne normal që nuk i lëshuam pa intervista. Besoj që është brend që kam i plëcu kërkesat e masës, definitivisht e kom pasë gjithmonë garderobë tem edhe të fëmijëve, edhe sot, jam H&M. H&M-i brend skandinav, së e desh, së që të e kini copë, së e di e një jetën të anë e gjithë, në zemrën të anë së bërë me mungu këto. Kërë më ka thirë gjenë si gjenë së Mirako, është Miki jemi, Zero Pozitivi, më ka tregu për H&M-in, na i drenë së e di hoem, më gëzu shumë edhe shpresoj që kam një smarë e mirë, kurse absolutisht për eventin po shihet, po nuk dyshoj që këj brend kam e smirë, sepse është një brend shumë i kërkum evropian. Edhe bashkë nuk më po, jëmë një si kënë shpritë, nuk e du Suedia. Për ndryshe, po besoj është brend që e ke pas në garderobë? Po, pa tjetër që po. E që nemi është një brend shumë i mirë edhe është tjeshtë, du me thonë që edhe me kualitet, po edhe me shpime është okej për njerë, shtu që absolutisht që po. Dhe me një para shumë vitësh dhe jam shumë e lumtur që mund të hapë dhe në Kosovë. Shpresojmë që të hapit sa më shpejt edhe në Shqipëri, që ta kem edhe më afër, por edhe këtu në Kosovë dhe kam shumë afër. Më duket Kosova të është bërë një gjysëm rezidenca. Le të themi që është shtëpia ime e dytë, kështu që është okay për mua. Son të je vetë e dytë apo jetë e di njerëzit me këje? Vetë e dytë apo? Po, unë jam vetë e dytë sot, jam e motrën me ditea, duke që se ishëm të dyja të ftuara. Pijemi është kohë gjatë fashion, po mungon son të? Mungon son të se sa i së shumë i eventeve, edhe ne të dy motrat si blogere që jemi, vendosëm që të vinim të dyja. Shia, jeni son të zemë. Faleminderit shumë. E kom përshtypjen që ju blogeret, kur s'keni mjaftushëm roba në garderobë, apo? Shumë e vërtet, kur s'është mjaftushëm. Gjithë mund kine bujë për qka tri, mi për cilë trendet, me presku garderobën, kështu që kur s'është mjaftushëm. Edhe po besoj që hapja zyrtare i që njemi në Prishtinë të ka bo dhe pak ma të letë këtë pjesë, apo? Normal. A i që njemi ka edhe dhe shmëri të teshave, qoftë për përdishmëri, qoftë për ndonjë event special, kështu që është shumë sa një mirë që ka ndodhë dhe të na. Qyshmëni është sonde në këtë darkë me mesin e kogja figurave publike? Shumë mirë, është të i për ambienti bukur, organizimi perfekt, jam edhe si brand ambassador, kështu që gjithë qka është shumë nice deri tash. Po e ma në fund një event po get që pa ko për vetën, që është abonet me djallë sët? Aj, e kemi një shoqe që përna e këqyre dhe nga ka pështu, që që ta është edhe motra, që të ndërë dur të të kurta. Po besoj që i gjenimi edhe para së marë në Kosovë zyrtarisht ta shukun një brend që keni pas në garderobë. Po, të kur. Është edhe për fëmin, edhe për djallin është shumë e mirë, i ka këtë produktet e mira, që tip top është. Që shpjë do këtë sonde eventi?
Deri tash po duket jashtëzakonisht bukur, të shohim tash kur i mrena se po duket diçka ke ndryshe. Amazing. Kënaqemi zonë. Faleminderit. Mysafirët zum vendet e tyre. Eventi moderuar nga Jonida Vokshi pati një tjetër befasi. E veshur tërësisht në brendin skandinav H&M në Klan Arena, zbarkoi Dafina Zeqiri. Mbrëmja vazhdoi edhe për disa orë, kurse ju mos harroni, H&M ju pret në Albi Mall për modën superiore me çmimet më të mira.